Ajo që ka pretendon ekipi fushatës së Donald Trump është se antarët Partisë Laboriste Britanike vullnetarisht, bashkë me disa raportime për kontakte mes përfaqësuesve të lartë të laboristëve, kanë bërë që të ketë ndërhyrje të paligjshme të huaj në fushatën zgjedhore në Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë, kryeministri britanik Sir Keir Starmer e zbuti polemikën duke thënë se antarët kishin shkuar në Amerikë si vullnetar dhe jo zyrtarisht të dërguar nga partia e tij. Në fakt që laboristët ndihmojnë demokratët si dy partitë majta, kjo nuk është e re pasi ka dekada që kjo ndodh, si për t'i dhënë një dorë në çdo palë zgjedhjesh, ashtu dhe për të marrë ndonjë sugjerim elektoral. Po ashtu edhe mes konservatorëve të djathtë britanik dhe republikanëve amerikanë ndodh e njëjta gjë. Madje babai i Brexit Nigel Farage, akoma më i djathtë, ka shkuar dhe është sërish pranë edhe në këtë fushatë me Donald Trump. Ndërkohë, kur ish kandidati për president George W. Bush, kërkoi nga sivëllëreztërit e tij britanik dhe ish kryeministri John Major që të grëmonte në të shkuarën si student në Britani të rivalit të tij Bill Clinton, marrëdhëniet e këtij fundit që fitoi zgjedhjet në Amerikë nuk ishin të mira me kryeministrin konservator John Major. Andaj edhe gjasat janë që edhe sikur Donald Trump do bindet se nuk është zyrtare ky vullnetarizëm nga disa antarë të laburistëve, kjo nuk do i bëjë më të lehta marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Londrës, po të fitojë Donald Trump. Kjo është edhe frika në shumë kryeqytete europiane për një fitore të mundshme të Trumpit dhe rreziku eventuali ftojës së marrëdhënieve mes dy anëve të Atlantikut, siç u pa edhe në mandatin e parë të Trumpit në raportet me aleatët perëndimor të Amerikës. Fakti që ankesa bëhet publike flet shumë dhe paralajmëron po aq shumë për skenarët e mundshëm diplomatik dhe politik nga rokada e mundshme në shtëpinë e bardhë. Arben Manoj, Top Channel, Londër.